Të nderuar teleshikues, për të folur tani për çështjet e sigurisë kombëtare, për rastet e dyshuara të financimeve ruse, njëkohësisht edhe për çështjet e dyshuara si për spionazh, ne sot kemi të ftuar zotin Fatos Klosi, i shkreu i Shish. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zoti Klosi. Përshëndetje. Sa të mprehta janë për çështjet e sigurisë kombëtare vitet e fundit ose ditët e fundit në vendin ku po jetojmë? Çështjet e sigurisë kombëtare gjithmonë janë të mprehta, sigurisht se rreth fjala siguri kombëtare tregon që janë çështje që lidhen me probleme madhore të vendit. Por kohët e fundit natyrisht bëhen më të mprehta. Ne jemi bërë një vend që kemi ca parametra të veçantë lidhur me sistemin e Albania që jemi përpjekur ta fusim dhe është futur në funksionim në të gjitha institucionet. Natyrisht është një eksperiencë e re. Nuk është atje kollajshme të mbahet një sistem i tillë i mbrojtur sot nga sulme kibernetike që s'dihet se nga vijnë. Janë institucione shumë të rëndësishme që po heqin siklet për t'i përballuar sulme të tilla. Kështu që dhe neve... Janë sisteme elektronike, natyrisht. Janë sisteme elektronike dhe mund të kërohen ose të... Për shembull, kemi dëgjuar që gjerë Pentagoni është sulmuar nga hakerat të rinj që janë të organizuar, që janë të zotë dhe që arrin të thyejnë të gjitha kushtet e sigurisë, që sigurisht janë shumë të rëndësishme në institucione të tilla. Prandaj duhet të them që në Shqipëri sistemi ka disa vjet vetëm që është futur në funksionim, tani është bërë shumë i përgjithshëm, të gjitha marrëdhëniet e publikut, institucionet me shtetin, do të thënë, bëhen nëpërmjet internetit dhe kjo e bën vulnerabël një çik sistemin. Është shumë i hapur, është shumë... Ka qenë një eksperiencë e parë të cilën ne nuk e njihnim, se si mund sulmohet një sistem. Dhe sigurisht tani jemi një çik më të ditur në këtë fushë. Kemi kërkuar ndihmën e partnerëve tanë dhe herën tjetër sigurisht do jemi më të përgatitur. Prandaj unë e quaj që pse gjithë ky gjithë kjo zhurmë që bëhet ju cënua sistemi, dolën të dhënat e më të dhash. Mirë, është një herë parë. Gjithmonë një herë parë të jep eksperiencën për të dytën, e dyta për të tretën e kështu me radhë. Gabimet na mësojnë. Si që nuk e quaj të çuditshme. Më në fund arriti edhe te ne ky fenomen. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fakt janë sulmuar nga Rusia. Shpeshherë për sulme kibernetike është akuzuar dhe Rusia që ka sulmuar këtë vend. Por çoftë edhe hakerat pa organizuar. Të gjithë ne dimë vetëm aq sa kanë qenë më të rëndësishme në lajmet botërore. Këto gjëra ndodhin për ditë. Sulmohen banka, sulmohen institucione, sulmohen korporata të mëdha ekonomike, do nuk është një gjë që na ndodhi vetëm neve. Për ne, thash, ishte hera e parë dhe na u duk një gjë shumë e madhe. Ishte diçka e re. Ishte diçka e re, e cila sigurisht do përbëj një eksperiencë. Vetë fakti që ja, është ofruar ndihmë nga partnerët ndërkombëtar, fakti që Microsofti është firma më e madhe botërore. Ka sjellë ekspertët e saj në këtë fushë. Ka sjellë ekspertët e saj tregon që ka punë është marrë seriozisht dhe unë mund besoj që një herë e dytë do jetë shumë e vështirë për ata që na sulmuan herën e parë. Nga ana tjetër, a kanë qenë çështjet e sigurisë kombëtare të rëndësishme ose të mprehta edhe në vitet kur ju drejtoni shërbimin informativ të shtetit në vitin 97? Të mprehta ato çështje. Edhe në kohën që kam qenë unë, të parasysh në basë njarëve të 97-ës Shqipëria, do në shteti shqiptar ishte gati në shkërmoqje. Shteti shqiptar ishte gati u dojsh. Por nuk ishin në këtë fushë. Nuk ishin në këtë fushë, problemet sigurisë ishin me faktin që krimi organizuar përfitoi në atë kohë nga situata që ishte në këtë vend, dhe Shqipëria u bë një vend tranziti të gjitha lloje të krimeve. Trafiku të njerëzve, trafiku të drogës. Pra, ishte një vend ku për situatën e brendshme që ishte, ishte shumë më kollaj që krimi ta shfrytëzonte. Dhe sigurisht ai që problemi kryesor i përplasjes së shtetit me krimin e organizuar me trafiket. Sot ka dalë në mbi ujë një gjë tjetër, jo se ekzistojnë në fenomen. Shkak të përparimit të teknologjisë, tash më ka ndryshuar sistemi. Sigurisht, ne fash të gjitha marrëdhëniet midis institucioneve sot në Shqipëri bëhen nëpërmjet internetit, nëpërmjet sistemit të Albania, do të thonë. Ka tregon që në këtë sistem futen qytetarë, të gjithë qytetarët. Pra, ky sistem duhet të jetë i hapur për qytetarët, kjo e bën pastaj
çik vulnerabël dhe për të tjerët, jo dashamirësit, siç në këtë rast kanë qenë hakerat iranianë, të paktën në këtë përfundim është arritur. Janë dhe sisteme mjaft të rëndësishme, sikurse është sistemi i kadastrës për shembull fiskal në sensin sistemi i regjistrimit pasurive të paluajtshme, sistemi bankar, sisteme të tjera elektronike, të cilat deri tani kemi dëgjuar që ndërhyrja më e rëndë ka qenë Albania që u bllokuan marrëdhëniet midis institucioneve. Dhe u ka përgjyë për 3-4 dita e punë, edhe në sistemin tim. Për dhe aty, brënda 24 orë, shuri vendos prap puna. Pra, sigurisht të shfituar eksperiencë në këto dy raste. Po sistemi aleat i dokumenteve të identitetit, a është sulmuar si dhe aja? Dokumentat të identitetit, unë nuk e di që janë, në të ndrejten. Se është diskutuar shumë, jo dolën të dhënat personale. Qa dhënat personale? Qa ka njerëzit atje që duhet të ruhen? Të gjithë e din sot që ore, po lëshove nga dora nuk është më e jotja. Çdo lloj të dhënave. Tashmë janë publike të gjitha. Të gjitha janë praktikisht publike. Të dhënat personale janë, nuk e di pse, e kanë kaq me siklet. Vetëm dalja e pagave ka qenë sensitive në fakt. Dalja e pagave ka qenë. Jo, ajo ishte kuriozitet. Ajo ka qenë pak më e vështirë. Nuk bëri asnjë përshtypje. Personalisht as mua jo, por nga ana tjetër pasojë të tjera. Të rëndësishëm të medias paguhen shumë. U habita dhe kaq. Nuk është se ndodhin në çudi, që morën vesh, mbase ato mund të jenë dhe publike fare. Ta dim se sa paguhen. Gazetari X. Të tërë. Në fakt, ajo ka qenë më sensitivja. Të tërë, pse duhet jenë sekrete? Pastaj dëgjova që shiko, të dhënat personale janë dhe problema për shumë për gjendjen shëndetësore të njerëzve. Se po ti di dikush, mund t'i bëj presion mbi bazën e dhënave. Vene kërkojnë ka stile situatat pa mundura, që ti bëhet presion një të smuri që a i të votojnë famor të kësaj partijë ose asaj partijë. Më duken vërtet absurditete. Po i frynë vetëm në base për të treguar vetën ata që i thonë se din shumë, se parashikojnë shumë, se janë të zotë për t'i dalë për para situatave. Pra nuk duhet të jemi konspirativ për gjithë shka, në fakt ato janë të zona publike të cilët një zyrtar, një punonjës qoftë në publik, qoftë në privat, nëse është i punësuar, dihet sa paguhet dhe nuk ka ndonjë sekret. Unë nuk po them që ti bëjmë publike, po dhe në qoftë se del në një gjë, kësaj nuk ka asgjë për të shqetësuar. S'është një gjë për të shqetësuar. Ka të tjera të dhëna që duhet të shqetësohemi. Po ne si dim fare kush janë ato. As media nuk i di, vetëm bën hamendje. Ne nuk i dim ata. Ata që kanë marrë përsipër për të mbrojtur këto dhëna, le të punojnë më shumë. Kaq mund të themi. Duhet punojnë më shumë, duhet investojnë më shumë në këto sisteme teknologjik të sotshëm në mënyrë që të tjerët që nuk duhet të hynë në këto sisteme të mos hynë. Ose tjetë e vështirë për të mos hyrë, se nuk është asë një garanci nuk ka që nuk do hynë. Por të paktën tjetë e vështirë, mos hynë kalamaj, që stërvitën në informatik, po. Puno një stërinjë të cilës apo kishin hyrë në punë dhe pastaj nxjerrë një gjithë ato zona. Në fakt, a ka lidhje siguria kombëtare, zoti Klosi, me këto çështje? Financimet ruse të partive politike që kemi dëgjuar së fundi, hakerimi sistemeve i Albania Teams apo Aleat nga sulmet kibernetike, apo spionazhi nga agjentë të dyshuar nga vende të tjera, si kurse mund tjetë rasti Rusis, apo shtetet të tjera. A mund të cënojnë këto element sigurin kombëtare? Ju përmëndu tre fenomene që janë në base më të lidhurit me sigurin kombëtare. Do në financime nga shtete jo miqësor, po themi, nuk duhet them arë miqësor, po nga shtete jo miqësor, të politikës në një vënd, natërisht të papranueshme. Pse shtetet jo miqësor, pse financojnë? Sigurisht për të krijuar një situatë turbullire, një situatë përplasjesh brenda, jo ti, jo unë, jo financime, këta dhe ata. Shifrat për cilat bëhet fjalë janë shifra fareqesharake, me thënë drejtën, por problemi nuk është vlera e shifrës, se sa të fakti pse. Pse duhet të kërkojnë parti politike në Shqipëri që të financohen nga burime të panjohura, do të thoja unë. Lidhja me rusët aty është me qënë se në atë histori kanë dalë dy shtetas rusë. Nuk e di këta shtetas pse e bëjnë në mërë të kujtë, si e kyshet e drejtësia e mbylli atë problem. Me të drejtë ose pa të drejtë,
ai sistemi, drejtësisë është ai që vendos. Deri në gjykatën e apelit, në fakt, akuza për pastrim parash, ka qenë së fundi një hetim inteligjencës së Shteteve të Bashkuara, e cila ka zbuluar se Rusia përmes personave të tretë ka financuar fushata politike dhe ka dalë dhe rasti i Partisë Demokratike ku janë përmendur vendet si, domethënë nga ishkreu i PD-s. Nuk kemi vetëm ne. Shifra që unë dëgjova ishte mbi 300 milion euro. Ishte një vlerë mbi 300 milion. Ju e di çfarë po bëhet në Itali. Lidhë me partitet, një nga partitet djatë italianës e kanë zgjedhë dhe të ambasinjave, kam vite që diskutohet se ka marrë para nga rusët e më të tash. Dohëm nuk kemi vetëm neve. Janë përmendur dhe vende si Bosnia, Madagaskari, Shqipëria, kanë dalë Italia, vende të tjera. Jo, jo, është Italia. Edhe Italia. Po, është Italia. Në fakt, kjo është një hetim i pushuar nga akuzat për pastrim parash nga drejtësia shqiptare, sikur se ju theksuar, por kur edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, me njëherë pas kësaj ka atakuar zotin Celibashi, kreun e KQZ, si dhe disa subjekte zgjedhore. Menjëherë, a shtohen këto dyshime se mund të jenë përdorur vërtet këto financime ose mund të vinë nga burimet e errta? Sigurisht. Ndërhyrja e ambasadores, takimi i saj me partitë kryesore politike në Komision Qendror të Zgjedhjeve, sigurisht tregoi që Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara për këtë punë. Dhe këtë dhe jam i sigurt me informacionin që ata kanë, unë do thosha që nuk janë të shqetësuar kot. Me siguri kanë informacion që është për të shqetësuar. Dhe naturisht është për të shqetësuar dhe për gjykatën tonë që e mbylli aq shpejt atë problem. Po, thash, është detyrë e tyre, nuk mund të them unë si qytetar. Është puna e drejtësisë dhe nuk na takon të gjykojmë drejtësinë, por nga ana tjetër unë kam pasur të ftuar në këtë studio pa atë ditë që ambasadorja ka takuar me njëherë zotin Celibashi, po vetë zotin Celibashi, i cili ka theksuar se vërtet jemi të shqetësuar qoftë ne si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për burimet e financimit të këtyre partive politike, pra nga vin fondet e tyre. Kjo ka qenë shqetësimi i tij. Që e ka shprehur në këtë studio. Sigurisht që duhet jemi të shqetësuar që të tërë për këtë problem. Partit politike kanë detyrimin të paktën në fushatat zgjedhore që të deklarojnë në KQZ të gjitha burimet e të ardhura dhe të gjitha vlerat me të cilët ato janë mbështetur për të kryer procesin e fushatës elektorale. Sigurisht këto gjëra nuk janë treguar unë. Gjykata në Shqipëri këtë mund trajtonte, se nuk ka për të gjetur kurrë se kush i ka financuar, pse se, naturisht ato s'bëhen hapur, bëhen me rrugë shumë të rëthorta, por problem mund të ishte shumë i thjeshtë, pse s'janë deklaruar këto gjëra. Kjo është një shkelje e ligjit në Shqipëri. Legjislacioni parashikon se që burimet e tyre financiare duhet të deklarohen, sidomos në periudha sigurisht zgjedhore. Dhe kjo s'është bërë. Për ato të ardhura nuk është folur kur. Me gjithë se janë faturat që janë paguar për atë takimin e famshëm. Është interesante se këto fatura janë zbuluar nga Mother Jones, që është një e përditshme, domethënë në Shtetet e Bashkuara. Media në Shtetet e Bashkuara ka bërë një investigim në lidhje me të dhe ka publikuar edhe emrat e zyrtarëve të cilët kanë lobuar për shembull. Kemi parë lider të ndryshëm që kanë dalë në fotografi me Barack Obama, me Trumpin, me presidentët. Është legale të lobosh. Dhe ato firma që marrin pjesë në këtë aktivitet janë detyruar për shkak të tatimeve në Shtetet e Bashkuara ti deklarojnë dhe ata i kanë deklaruar. Nga ato i kanë gjetur pastaj të dhënë. Nga ana e tyre. Problemi është që këta tonët nuk kanë deklaruar që kanë paguar para në Amerikë për këtë ose për këtë arsye. Kështu që problemi tek ne është më shumë pse s'është bërë kjo gjë. Pastaj janë burime ruse apo janë burime ruse? Ajo është çik më ngatruar dhe duhen investiguar për ta provuar. Le, duhet. Për ta provuar. Nuk e bën dot prokuroria jonë atë punë. As prokuroria jonë, ne kemi prokurorin e posaçme, kemi SPAC, strukturën. Kemi të tëra po. E specializuar. Janë probleme që kanë ndodhur jashtë territorit të Shqipërisë në formën e gjërave të fsheta që kërkojnë shumë informacion, të cilën mund të jetë më specializuar dhe kanë zbuluar në fakt shërbimet e inteligjencës amerikane. Ata mund të bëjnë këtë gjë. Shërbimet e inteligjencës amerikane janë shërbime botërore që quhen, që janë të interesuar për çdo fenomen që ndodh në botë. Pse është superfuqia ose vend që kurse neve mundësit tona e kemi brenda Shqipërisë dhe fundja gjë në rajon më tutje. Unë nga ana tjetër ju keni qenë kreu i shish. A i kemi ne për shembull burimet njerëzore për ta hetuar këtë rast? Nga shërbimi informativ i shtetit shqiptar ose nga prokuroria e posaçme, thamë SPAK. Nuk them dot po se jo.
Pse, se tash, financimet dhe tila nuk bëhen hapur. Mendohet shumë para se të bëhen, që me qrup do kalojnë, dhe ata që e bëjnë janë profesionist. Janë të fshehta. Janë profesionist, kështu që nuk është aje thjesht të vesh gjerë në burim. Janë menduar shumë për para se ta bëjnë financimin se si do ta fshejnë. Pandaj lebrit thonë që ditë vjedh është di, ditë të fshesh, zdi, mos vjedh. Pra, nuk bëhet... Pak nuk ka asgjë të fshehtë që nuk del një ditë, të gjitha gjëra dalin. Asgjë e fshehtë nuk është që mund të qëndrojë tillë përgjithmonë. Ka shumë gjëra të fshehta që... Që qëndrojnë përgjithmonë? S'kanë për të zbuluar kur. Pandehin se zbulojnë, pretendojnë që kanë zbuluar, pas një rizdi të aprovoj që po. Është kanë zbuluar të vërtetën. Ka dar një version që... Një version i kënaqë shumë njerëz dhe mbyllet problemi, thuat që u zgjidh. Të fshehta të vërteta janë shumë të vështira. Janë më të vështira për të zbuluar deri në fund, si puna majës icebergut, nuk të njohim pak, por... Po flasim për aktivitete në rang botërore, nuk po flasim për kafera të pira fshehur. Flasim për lobime, të cilat bënë në shtetet tjera, fonde nga shtetet tjera. Para e madhe që lëviz, interesat të më dha, kështu që... E cila mund jetë një nga arsyet përse Rusia kërkon të financojë këto shtete, për shembull? Shiko, atë e kam shumë të qartë, pandaj dhe e besoj. Në rajon ose në tjera? Rusia është e interesuar në rajon. Shumica e vendeve të rajoni tani janë në NATO. Dhe ata që kanë mbetur po përpiqen të futen në Bashkimin Evropian. Pra, shumë e qartë që ky rajon po i largohet Rusisë. Qoftë politikisht, qoftë ushtarakisht, nga gjitha pikpamjet. Kështu që ajo do që këtë gjë ta pengoj. Dhe çka kanë dorë? Të bëj gjëra të tilla. Të krijoj situata që konflikti brenda partive politike, vendeve të këtij rajoni, në fjalë të bëj gjithçka që është e mundur që të krijoj probleme. Ky problem është i madh. Në Shqipëri u hap ky problem dhe nuk do mbyllet, pavarësisht se mbylli qytata. Do vazhdoj. Pra, kjo e dëmton frymën politike në Shqipëri. Po nga tjetër, sa mund ta rregulloj situatën propozimi ligjor për despionizimin? Ka qenë dekomunistizimi, tashmë despionizimi. Tani është konsideruar që sigurimi i shtetit ka qenë, siç thuash atëre, maja e shpatës së diktaturës së proletariatit. Dhe është konsideruar si një institucion i së keqes. Një institucion i skeqjes. Dhe në luftën kundra, ose në luftën përkalimin nga ai sistemi vjetër, në këtë triut, një nga detyrat kryesore u quajt që të dënohen të gjitha institucionet e diktaturës që kanë kontribuar në funksionimin e atij shteti, në ashpërsin që kishte ai shtet, që kanë marrë pjesë në dënimet që janë bërë, që kanë kontribuar në të gjitha krimet që ka bërë ai sistem. Dhe në këtë vërbul janë futur dhe bashkëpunëtorët e sigurimit, duke u quajtur që edhe ata kanë kontribuar. Për mua është e gabuar. Pavarësisht se çfarë është thënë. Po nëse kanë qenë bashkëpunëtorët të sigurimit të shtetit? Bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Duhet të penalizohen? Kanë qenë në ato. A kanë qenë lider të zyrtarë të lartë, të drejtë, do të thënë që mund të kenë drejtuar shtetin këto 30 vite për shembull në bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit në atë periudhë? Sigur, bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit në atë periudhë kanë qenë njerëz në përgjithësi, kjo ka qenë dhe kriteri, që jetonin në ato rrethe ku sigurimi i shtetit, në ato rrethe, jo rrethe gjeografik, po në ato shtresa të popullsisë, po themi që ishin sigurimi i shtetit për cilat ishte interesuar. Në përgjithësi ishin të deklasuarit, ishin të përndjekurit, ishin gjithë ata që konsideroheshin probabilisht armiqtë atij shteti. Prandaj edhe bashkëpunëtorët, paktën ata që kanë kontribuar në raprezaljet e atij sistemi, se ka pasur bashkëpunëtorë në fusha të ndryshme, për shembull bashkëpunëtorët e zbulimit, më duket se duhen dënuar ose duhen konsideruar si të dëmshëm. Ndërkohë që ata kanë realizuar detyrën, ndoshta kanë kryer punën sipas ligjit në atë periudhë, ndoshta. Pra, ata njerëz janë tërhequr në bashkëpunim në shumicën e rasteve edhe të detyruar për shkak të pozitës së tyre, më se thash. Pra, ishin të dënuar në atë kohë dhe
Tani po përpiqemi t'i dënojmë prap. Ka kaluar 30 vjet. Unë nuk e di se... Në qofë se ata ka ngënjur, si që është rasti i fundit, se është shumë e qartë pëse po bëhet këtë ndryshim në ligj. Në qofë se ata nuk kanë deklaruar ca gjera, që duhet i deklaronin, për edhe t'i justifikonin, se që kanë bërë si i kjo shtetë, base për këtë, po jo pëse kanë qenë bashkëpunëtorë si i shtetë. Nuk e di, më kupton. Po. Do më thënë, ishte një komision me zini, i pari që u bën në 95, ishte komisioni Bezhanit. Tani po kthehemi në një komision ka një tjetër. Institucion të veçantë për hapjen e dosjeve. Autoriteti i dosjeve. Dhe tani po rikthehemi prapë për ta trajtuar edhe një herë këtë problem. Më duket sikur po japim më shumë rëndësi se sa duhet. Kanë kaluar 30 disa vjet që nga koha që sigurimi nuk ekziston më, edhe sa do shtyhet kjo punë. Nuk e di. E qartë. Sa i përket edhe rasteve të dyshuara për spionazh, ka qenë rasti dy shtetasve rus, Timofeva Alpatov, një ukrainas, Mikhail Zorin, të cilët në 20 gusht kanë sulmuar me sprajnë europaralizues në uzinën ushtarake të Gramshit dy ushtarë shqiptarë, si kurse ju e dini. Rasti 4 turistëve çek, një ditë më pas në uzinën ushtarake të Poliçanit, rasti Darja Aslamova, cila ka qenë një gazetare shpallur në ngrata në kufirin me, Kosovën ndjes, dhe është dyshuar si e lidhur me sigurimin rus, e dyshuar për spionazh me inteligjencën ruse në bashkëpunim. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një ngjarje e cila është mister. Vjet në qerret të Kavajës kanë vdekur 4 shtetas rus, për të cilët nuk është zbuluar ende një arsye po një fakt. Çfarë mund të themi rreth këtyre rasteve? A kanë lidhje ata me njëri-tjetrin? A ekzistojnë vërtet rastet e spionazhit apo janë thjesht spekulime mediatike? Ai rasti 4 qytetarëve rusë është vërtet një rast për të trajtuar, pse nuk ishte një, janë 4, dhe në qofë se aji pari familjes kishte në arsye për të eliminuar, tre të tjerët nuk e meritonin atë fat, shu që është një ngjarje kriminale që unë kështu e shikoj më shumë se sa që është spionazh, nuk është spionazh. Pra, është një ngjarje kriminale që duhet trajtuar. Rasti këtyre të rive që janë dënuar praktikisht dje, ju mohua drejta që të ndronin formën e siguris, duke të ta janë më shumë ata blokerat që pretendohet se sa të jenë me detyra nga shërbimi rusë. Janë kapur në një institucion që ka 15 vjet që s'ka dritë korrent elektrik. Përse kanë qenë atje për të fotografuar, apo bëjnë rëndësi këto për... Shiko, unë mund të them një gjë. Për sigurim tonë kombëtar. Eksperiencë personale. Unë kam parë në televizion reparte të ushtrisë sovjetike të lëna pas dore, prej kosh, po që në kohën e tyre kanë qenë shumë të rëndësishme. Portet të mëdheja, anije shumë të mëdhaja, dhe vërtet më ka bërë përshtypje dhe i kam quajtur dokumentarët interesantë, sa mirë që i kanë fotografuar që të shohim nga ajo madhështi e ushtrisë ruse përfunduan në ndryshk. Sigurisht këto lloj dokumentarash nuk i kanë bërë ushtria ruse ose shteti rus. I kanë bërë kolegët e këtyre studentëve që kanë vajtur, i kanë fotografuar, i kanë fshehur azi, dhe ato tani janë futur në sistemin botëror të televizionit. Një lloj edhe në Shqipëri ka gjëra të tilla që janë interesante në këtë fushë, si fakt. Janë një uzinë e madhe që prodhon dhe armë, shikoni si është katandisur, domethënë. A mund të për nga pikpamja turistike ose nga pikpamja jo turistike, domethënë kurioziteti. Kuriozitetit që ata. Për kuriozitet dhe ata thash kaq mund të bëjnë, çfarë interesi ka? Por ju nuk e shihni si spionazh ose unë nuk e shoh si spionazh, më thon drejtë. Se antiterrori dhe shishën ata që po i dënojnë ose që po merren me ta sigurisht dinë më shumë se unë. Po unë me kaq sa di dhe kaq sa kam dëgjuar dhe fakti që thash kam parë, jo vetëm nga Shqipëria, po nga gjithë ish vëndet e kampit socialistë që uashin, vëndet e lindjes kam parë skenat të tila. Do në besoj që ka njerës që i bëjnë këto gjëra. Dhe që të faqin interes për publikun, kuriozitete, asgjë më shumë. Pra mund të jenë për kuriozitet, por nga ana tjetër një prej tyre, Mikhail Zorin, ukrainasi, ka deklaruar se është kontaktuar nga shërbimet inteligjente ruse. Një prej tre të arrestuarve. Mund të jetë vërtet. Mund të jetë vërtet, po çfarë do të thonë kjo?
që është kontaktuar, ai tha që pranova unë. Nuk besoj se ka thënë që është kontaktuar. Shiko, ka nga njëherë, kur gjendesh një situatë në qikë papritur nga njëherë, shpreson se duke pranuar ca gjëra për cilën akuzojnë do të mbyllësh më shpejt atë punë. Po, i kërkoj që ti ki tani se do ja provime në, dhe në basë shpreson. Nuk e di, nuk e di vërtet. Në duke që po i frym një, një histori e që nuk e blen. Pra, sa të sigurt jemi ne si vend antar i NATO-s për çështjet e sigurisë kombëtare, përfshi këto raste, por edhe raste të tjera, të cilat ne nuk i dim, sikur se ka. Po, të sigurt nuk duhet jemi asnjëherë. Sigurisht, siguria kombëtare është një nga fenomenet kryesore, të cilës duhet të kushtojmë kujdes. Duke qenë në NATO, kemi marrë përsipër pastaj dhe ca detyra më shumë se që kemi pasur kur ishim vetëm. Do, kemi detyra për të ruajtur sekretet e NATO-s që ne jemi në gjendje të dimëm se thash. Kështu që kjo e shton përgjegjësinë që duhet të ketë shteti shqiptar. Dhe mund të them që po, puna në këtë drejtim duhet forcuar, qoftë nëpërmjet shërbimit informativ, qoftë policisë kriminale, terrorist, luftës kundër terrorizmit. Por jo t'i frym, ca gjëra që nuk meritojnë këtë vëmendje. Ka probleme sa të duash për të trajtuar kuadrin e sigurisë kombëtare. Por nuk zgjidhet duke bërë zhurm për raste që si kja e studentë. Nuk besoj se spi unë të lëvizin me i makinë luksi. Janë më të fshetë, thonë ju. Mund të janë më të fshetë, por se sa ka. Po sigurisht, sigurisht janë shumë më të fshetë. Nuk do të bënin se veran në sy, pastaj edhe vetë ideja të luftosh me rohet, është e gabuar, asnjë spion do ta bënte të luftonte me rohe. Do të rriqesh, sapo të shifte rohe, do priste një çast kur nuk do ishin rohet aty. Edhe përdorimi aty sprajt, do të është një gest mbrojtës. Po a mund të ishin larguar për shkakun, nëse do ishin vërtet turist, atëherë nëse hasën një rezistencë nga rohet ushtarake, atëherë mund të kishin ikur. Por në fakt ata të gjitha llojet e arsyetimeve mund t'i bëjmë. Po një gjë është më e rëndësishme nga të tëra. Spioni nuk është i gatshëm të kompromentohet, të bjerë në sy, të dallohet, të ketë punë me policinë dhe me rohet. Qofse do ishte një spion vërtet. Të paktën edhe ata që janë profesionist i marrin këto udhëzime elementare. Pse? Pse do konfrontohesh me rohen? Ata kishin ditë që rrinë aty rrothull. Pse do vyesh nga porta, vyesh nga gardhi, nga mbrapa? Këtë ditë tani. Kanë hyrë tek porta kryesore. Vajtën te porta kryesore, do. Se kuptoj do. Por rasti Darja Aslamova, i gazetares ruse, e cila po kërkon të futej në kufirin e Kosovës, dhe është ndaluar si person non grata, e keni ndjekur pak si rast? Jo, nuk e di për se fjala. Edhe ajo është shpallur person non grata, pasi është faktuar që mund të kishte lidhje me shërbimet inteligjente ruse. Mundet, nuk e keni ndjekur si rast. Qartë. Zoti Klosi, ju falenderojmë për të gjithë informacionet e përcjella, për të gjitha këto detaje interesante që ju keni ndarë sot me ne në RTS24. Ju falenderojmë, ju urojmë suksese në punën tuaj. Edhe unë ju uroj punë të mbarë. Faleminderit.